Sa jakom që të matë, s'kur s'muj me arrit me prejk. Na, mishkish, mishkish. Ata, s'muj me prejk, interesante. Kur matë ma të keqë, s'kom pasa. E t'sko. O, e s'kom me të prejk. E t'sko më me të prejk. Hajtë se, s'ki me hongër kur mu. Përshëndetit tonë me mirë, Sara dhe Djema. Në një video, është fundi vitit. S'pëmuj me besu sa shpejt përkallon një qëto vite. Që gjinjave qëtash jo ndalë për gjujnë petarde. Une qëtash për vetë jëmë që është 4:30, që një 10 minuta jëmë që këmë punu të natën, që kjo të rovë në amyti. Jo, që nuk e dini që ka punoj une, e kini linkin në description, të rovë që dënat përbojmë live stream. Bombe e ka njësë me gjujnë. Mos mi këshur një flokë se mu kanë rallu këgja. A mo, bolosh, dojë në rritë, dojë në qështu skadar. Këshur një tash fort flokë se halos mu kanë rritë, edhe një 2-3 mujë. Buën të shumë a mirë. Djema, sot kena me marë Hamzen, me shku me ble petarde edhe me festu vitin e ri. Shpeset që keni me pas ju ishala që të vitin 2022. Keni me pas te për të mirë. Matë, s'ki me ongër ti mu. Për ty vitin 2022 ku mu konë ekstremi keqë. Qërë, s'muj me arrit me prek. Sall, që që, ku po të mi këta? Ku po të mi? Ku po të mi? Ku po të mi? Sa më nëna me marë me veti në shpi, me najtë pak me ta, që s'kom konë me prek. Për shëndete, o jenë Zejdi, o i kam 5 vjetë. Guri me fuqi! Guri me fuqi! Njerëz një qëtash ja ka njës me gjujt petarde. Opa, që e këto sefti. 7 saatër. Me shku me marrë tash një shok edhe me këshyre. Aja kanë zbukuru hitë qytetin për këtë vitin e ri. Farë fëtofi, edhe këshyma për dhezë. Me nëze pak. Do të me nëze se dy ditë nuk u dhezë. Komë thonë se do të me ndru pak që tunë që të kjerë diqka me aqit do dritat. Nështë ta ja boja dhe Galaxy Sky, po s'pëdi që shrinë këtu, në këto dë bardhen. Nëzezën rrinë ma bukur. Do dritat du me abo, volanin edhe krejt. Po kush mi bo? Po qona në 4 mas dite. Hale po këshim. Dhezi, dhezi. Kur kom plesit kjerë, u konë akumulatori shumë i dëptë, po që një vjetët diçka e kom që të kjerë. Halo, du me thonë dimrin e kalu me këm pasë, edhe qëtash, deri qëtash mirë të dhezë. Duhet të diçka me bo që të kjerë, kom haru krejt 1000 km ma shumë ja kom bo, si sa duhet, du me thonë për me ndru ullën në mëtër. A mund është me hi. Të ratë në me shku me pi kafe, edhe me këshyrë që shë kanë ndrejt qytetin, prandës. Skuza, senjor. Qëra e burë që shumë bojë gjomi burë. Se kështu? Rashi imra nda? Jo, po e këmë fshi me shpuz. Na fshi andej, zonë për fshi ka vetja, së vëllë. Ma e shto. Na e takë shirë. Qao boni. Qeshtu. Qëra po fshi. Mio. Si përë është. Ka je për vitin e ri? Ka je për vitin e ri? Ka jo ma zdi. Dejna uj. A thua, ku me pas vend mëre? Ush më ka lujt karikën bat. U kon një shoqe, e shtrajnë atje. Shka gudzumë më prej karikën që. Ta më për kamerë, jo. Që është të pozitë e këmë qëtë. A e ka ndrejsh më qytetin hiqe jo? Që edhe unë e kështu mushtre. Mushtre me lez një cigare me qitë dorën jashtë. Dhe me pa në i femë, janë shi vërvem, janë zhërvërvem. Dizilosh. U i djema shqim pas pak në qytet, shqim që a ka bëhet. Jo! Që e pi shtujt, ja ka njës. Sa bukër. Shtujt në, onë ma mbas. Batë skurës se kanë... Unë e vitin në kalum nuk jëmë dalë këto në heqë. Vitin në kalum do këtë se pa si që, po unë e vitin. Ska pa të heqë. Që kë gazi, gazi e ndresh pe e në mirë. Gazi kërëtoj. Do me thonë kur gjohë thonë për s'punën. I nga dalë me pikë kafe, po s'ka kur gjohiq. Pikë kafe për vitrijës. Du me thonë tash qka do të me bo, veç me shku diqka me ble, me pi, me hongër, jo alkohol. Jo alkohol.
Po kështu soka, në edhe me shkute unë me nejtë. Edhe kënë dojmë e thirë? Dinubin, dinen. Për ta shkëqyrim poshtë, ma poshtë, që shkëran botë, akëqyrim. Pa, ta akëqyrim që të qaka dojmë e buhtë ta. Për video, ba. Për video. Ja, detë, sa. Erët paskanisme për të ta. Yli nyl. Sopat mëna vinë bi kry. Alo. Shkun pasë ta. Qërë që shumë bukur. Ja, fund ke e minë. Qësa bukur e ka ndreq. Ate që të me kalun një ashtë? A de volle i pas... Notorious Conor McGregor! A e ki po në nëllësien e kanë shkru 2202? A di ku është ajo? Tenet, ajo të spitali? Në rest të spitali po është e kanë bojë. Në të cilë? Pa më do sa i pitu konë qaj puntori që e ka bojë. Që po një dhurata ti, kena edhe brellin. Më thonë tash e kini pa qendrën edhe komentoni aty nese dikush në qytet juin e ka matë bukur që tash së pëdi si jë ndalat si vjetë matë bukur s'ka pa e mos e ka bo Prishtinë ose diqka ja është mos të andin se këtone më të i gjizu që po im që shto sa ma kvalitet është me qëtë aparat, kur po e një gjizaj, me qëtë kamerë se me telefon burë. Për mu me lëshu kamerë në qëtash telefoni këtë tërë ki. Po valla, administrata tatimore e Kosovës. Kjo në Që kjo në rjepi, babë, në rjepi. Ka dole më së mërë një shumë burë. Në bjen këta... Në dhyti, bacë. Për shdo vjetë ka një golf 7000 epi. Ti, si do mësë e ki biznis. Toftë për durë, po shkojmë për marim tash kej, po shkojmë shpi edhe tash dëna me lidhë dinin në rrymë. Në trofazë! Qërë djem aton blim petarde me kallë për vitin e ri, na e këna blim Mercedesin me kallë për vitin e ri. Dikush dojnë në dyshë, na dojnë të se Mercedesin. Handi, që shpër dojnë? Merja qatë qilës? Unë është me dhejës, bas. Merja qatë qilës? Unë është me dhejës. Mos pinalit. Ja. Po, bre, bac. Kur të mojnë e... Mere ati qatë qiltë. Zdinë ti. Ti folë ka njerë palidhja. Kuj e ma ardit? Vesh për vitë ri, po të shra. A do me vendohet dritat bac si veta, jo? A bac ki? Me vendohet dritat. Në dritat, ja. Hamzë të në. Ondi që shkatë pëlqenë që kërë? Po më bëllqenë sa o kronë pas mena. Karbon, ku du me thonë? Karbon, është me uabite pak. Udhez. Ullë, andi se ki qefti më ullë. Unë po du me... Në ndreta, flajt e di. Alla batës. Se ki ndresh fizuën, du të me qitë më logë, s'kom shkara. Në punë një të rëso mu batës. I kom rrë këjtë gojlit. A, ndje. A, mirë. Nalë. Ulle pak këtër i këtër, që ki qef, hajt. Edhë të poshtë, hajt. Hajt. Jepi pak, jepi, hajt. Jepër. Që u knasë, ondi, te, se vapë ki posunë të. Se vapë ki posunë të, baski. Ja. A i ka kamerat për para, ja, ha?
Po. O, di sot e pas. Ky ka veç një të keqe. Veç u le disha ko me e. Ja, e këtë. Ba, ba, gjithi me bot, jo. Që e vrajte njëjnë, pa bigoja. Djema, nëse doni me bo një review që të kërë, në më thonu në muj me marrë një ditë. Wow, veç që ka njëtë. Do të me ba për dytë nga të nekë. Se u bo. Këmi u që? A dana, aty ja. Aty ja. Që për vitit të kalumsh. Për vitit të kalumsh. Qa kjo? Betar dhe bom. Do të njash. Pa ndohu në vlau e në të zhjetë të të amë zashë. Asë të dojë, heshë. Në të ashtë shumë. Asë të bëjë qatë shumë për burë. Rujtë shumë. Lokal, lokal, lokal. Asë i gjusë të asë e kanisë, dhe të po të qështë. Gjumër se gjumën e bombe kena ble me gjumën? Bosh, familje. Qëve që ka njësë, kejtu bo? Që e kompiterin temës? Që e kompiterës? Ka marmallu me ta marrë që të vend, krejt komplet. Që ka Allah? Ha? Ta i shtu. Ta në ditit zongër. Au. A ki diçka për komës e giftoft posht? Kom papuse. Që të lesh, që? U bo! U bo! Ma se i tje, ka të nërë. Jo, vende, hadhe. Se që shdo me dhe, që shdo me dhe. Dhe co, ata, dhe të shketë. Kaj, tur, të mi tje, që shdo. Bab, urime, urime vitin e ri, haj. Urime. Por zoni. Një petardë që ka me ongër që. Këti pas kjo, që shpët punën halopot e ki gjallë që të logitekin tema. Po, më thej. Që ka me ongër që. Do, full sende. Full sende? Që paloma! I ku gjeq aty që paloma? Për që ka përdu një paloma? Zdi qone! Që paloma! Paloma! Gjata e! Që. Po përdimi i kësi herë, ka ditë që ka me të pru, paloma gjata. Djema urime vitin e ri, linkin e kini në description, trovo stajmë ku bëjsh zonat live, edhe sonë të më live. Bëma një follow edhe vazhdo të kemuj me vloga. I kena një 3-4 të mira mi bo. Po shkrujnë e pe bojqet video që e një të e këqyr.
Ena, shi, vidu në arshme. Ju dua.